Në një pjesë të Shkugzës, një hapësirë e krijuar nga dashuria për natyrën, sot po përballet me dëmtime dhe keqpërdorim. Në Shkugëz, kjo zonë rekreative është të shndruar ndër vite në një vend ku qytetarët gjejnë qetësi dhe kalojnë kohën e lirë në natyrë. Por për mirëmbajtjen e saj, për vite me radhë janë kujdesur vetë qytetarët shpesh në mënyrë krejtësisht vullnetare. Gjatë vizitës së ekipit tonë në këtë hapësirë, takuam një grua e cila prej 13 vitesh e viziton këtë vend, pothuajse çdo ditë. Ajo tregon se kujdeset vullnetarisht për mirëmbajtjen e zonës, me dëshirën që ajo të mbetet e pastër dhe e përdorshme për të gjithë. Na vim që 13 vite këtu, për çdo ditë, prej orës 7 deri në orën 12. E rregullojmë, e majim, e kanë dreq tjetër kush, po nuk e nga majnë si popull. Pra, unë si plak 70 vjeçare ju kisha lutë të gjithve, si aty në të mëshuarve, edhe të rive, kinë kujdes në ta mirëmbajnë edhe ata si na. Tash neve nuk na qënë trupi për mirëmbajt. Blem karrika 3 i prum, e pastrum me dur, pish u bona në këtë vanë. Banë se mi këqyro në të smutin që e kam, e ndikos, du na mja pastru atine që me pas ku ma ardhë. Po nuk kemi njerës që e mi mbajnë, një njeri nuk banë. Duhet të gjithë, edhe ata që i shohin, mi u bërtit nësë miloni këtë gjendje më ardhë. Pra ju lus edhe një herë, edhe shumë herë, nëse dojnë më shëru, le ta mirë mbajnë. Nëse dojnë mi bo pis këtë vanë, le ta bojnë ashtu si janë ka bojnë. Por unë nuk ka mundësi besoj që hera mram është që e mirëmbajtja. Megjithatë, përpjekjet e saj po dëmtohen nga persona të pandërgjetshëm, të cilët hedhin mbeturina dhe dëmtojnë hapësirat e krijuara me përkushtim. Banorët dhe qytetarët kërkojnë nga institucionet që këto hapësira të mos lihen pasdore, por të ruhen, mirëmbahen dhe monitorohen në mënyrë që të vazhdojë t'ju shërbejë të gjithë qytetarëve, sepse ajo që është krijuar me vullnetin e qytetarëve nuk duhet të shkatërrohet nga pakujdesia e të tjerëve.